Moti vjen tek ju nga lëngu i frutave Belta. Përshëndetje shikues të Report TV. Jemi bashkë sot për të njohur me parashikimin e Motit për datat 22 dhe 23 maj. Sipas Meteoalb, territori shqiptar gjatë orëve të paradites do të paraqitet në kushte të qëndrueshme atmosferike, ndërsa në zonat malore do të kemi vranësira të lehta. Pritet që gjatë orëve të pasdites të kemi zhvillim të vranësirave, duke sjellë dhe rreshje shiu, kryesisht në zonat veriore, ndërsa bregdeti do të mbetet në dominimin e kthjellimeve. Temperaturat e ajrit do të rriten në mëngjes, por edhe në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga 9 gradë Celsius deri në 31 gradë Celsius. Era do të fryrë mesatare me shpejtësi 30 km për orë, nga drejtimi veri perëndimor, ndërsa në brigjet detare do të krijohet dallgëzimi ulët. Tani do të vazhdojmë parashikimin e Motit për ditën e nesërme. Sipas Meteoalb, gjatë pjesës së parë të ditës, via bregdetare si dhe zonat e ulta do të paraqiten në dominimin e kthjellimeve, ndërsa në zonat malore do të kemi vranësira. Pritet që gjatë orëve të pasdites të kemi zhvillim të vranësirave edhe në zonat e ulta, ndërsa në zonat malore do të kemi shfaqje të rreshjeve të shiut. Via bregdetare do të mbetet në dominimin e kthjellimeve. Temperaturat e ajrit do të rriten në mëngjes, por edhe në mesditë, duke luhatur vlera ditore nga 10 gradë Celsius deri në 32 gradë Celsius. Era do të fryrë mesatare me shpejtësi 35 km për orë, nga drejtimi jugor, ndërsa në brigjet detare do të krijohet dallgëzim treballë. Tani do të vazhdojmë me parashikimin e Motit për rajonin dhe Europën. Sipas Meteoalb, vendet nordike si dhe ishujt britanik do të paraqiten me vranësira dhe rreshje shiu. Po ashtu me vranësira dhe rreshje shiu, do të kemi Europën qendrore. Ndryshe do të jetë situata në Europën jugore, ku do të kemi mot të qëndrueshëm. Me kthjellime do të kemi gjithashtu dhe gadishullin iberik. Ndërsa me alternime kthjellimesh dhe vranësirash, do të kemi Europën lindore. Ky ishte parashikimi i Motit për sot. Faleminderit dhe miru dëgjofshëm. Moti erdhi tek ju nga lëngu i frutave Belta.